Vučić Vučić vazhdon të paralajmëroj her pas here, tonet janë shtuar sidomos në javën e fundit kur fol edhe për kërcënimin që Serbia ndjeu nga dronët bajraktar shqiptar mbi Gjakov, që po spiononin territorin serb, po vëzhgonin aktivitetin e ushtrisë serbe, e cila vazhdon të servitet, meqense edhe Clark e përsëriti në intervistë generali Clark, Beogradi duhet të çaktivizojë 48 bazat operative. Ka apo jo një kërcënim dhe një alarm real, për cilin foli një ditë më parë edhe krye parlamentari Konjusa, se të dalësh dhe të flasësh publikisht? Do të themi një, edhe generali Wesley Clark tashmë po flet si politikan dhe nuk po flet më si ushtarak. Për arsye se ato 48 baze janë 48 baze të cilat ia ka lejuar generali Clark në 99. Generali Clark, Wesley Clark ishte komandanti i NATO-s në vitin 1999. Dhe në marrëveshjen e Kumanovës është lejuar vendosja e këtyre forcave gjandarmërisë dhe të ushtrisë serbe në këto 48 baza. Nuk janë 48 baza që u bën tash. Dhe është krijuar një tampon zonë për 5 kilometrash. Në këtë tampon zonë për 5 kilometrash do ndodhen vetëm këto pika të vogla të gjandarmërisë dhe të ushtrisë që janë për ruajtjen e kufirit dhe për monitorimin e kufirit, dhe çdo lëvizje që bëjnë ato janë detyruar të njoftojnë KFOR-in. Pra kjo është marrëveshja e Kumanovës. Dhe ajo marrëveshje zbatohet rregullisht. Dhe në atë marrëveshje të Kumanovës, kjo zona tampon nuk i lejon serbët që të bien ushtri brenda këtij 5 kilometrshit. Pasi çdo lloj veprimtarie ushtarake brenda këtij 5 kilometrshit, për jashtim këtyre forcave që janë përcaktuar, në atë do të konsiderohet si shkelje e kësaj marrëveshje të Kumanovës. Dhe do të detyronte ndërhyrjen politike dhe ushtarake të NATO-s. Ndodhi një herë, nëse marrni mend, pra vjet serbët sollën diku rreth 4000 forca dhe më një herë ndërhyri i Washingtonit dhe detyroi serbëta të rish forcat më një herë dhe i tërhoqi të nesmen. Pra sepse ka shkelur këto marrëveshje. Prandaj po them sot Clarku po flet si Clarku politikan, po është ai që e lejoi këtë. Pra nuk e lejuam neve këto pika, i lejoi ai, se ai ne nuk ishim pjesë të marrëveshjes Kumanovës. Ishte Clarku pjesë e marrëveshjes Kumanovës.